Fjala e parë që të vjen ndërmend kur dëgjon emrin Rogert. Shumë kështu ekspresiv, shumë shprehës, po. Thashethemi më i madh që ke dëgjuar për veten tënde. Që është i ndam nga gruaja. Personazhi i njohur të cilit i ke bërë unfollow ose block. Nuk e di tani, zgjidhe vetë cilës do t'i përgjigjesh. Po si kam bërë? As block? Askujt? Ke bërë As unfollow? Ja. As Landi kur ti ishe brenda dhe menaxhonte Instagramin Ah, tënd? ato, se çka kanë bërë ata e din ata. Ah, nuk e din ata. Po atë se di, po se di, unë e di Vetë grupi në atë. po. Okej. Atë di grupi, unë se di kur e kanë bërë, as e kanë bërë, Ah, okay. e kanë bërë, nuk më intereson fare. Po e quajmë sikur u përgjigje. Po jo, po është, s'kam. Bashkëpunimi për të cilin je penduar më shumë. Në muzikë flasim, patjetër. Ë, nuk kam. Nuk ke, Nuk kam okej. pendes në bashkëpunime se nuk është se janë me kile edhe me thas. Dy janë, tre. Okej. Edi Rama, Eranda, Po kush të ka pëlqyer më shumë nga jo, ata? Aurela, ka qenë. Po kush të ka Ah, pëlqyer? po është edhe Vesa. Po, kënga e fundit. Gjëja që nuk të pëlqente vetja dhe do doje ta Më kanë ndryshoje. pëlqyer të gjitha.